Mirë të ndërruar të shikues, jemi drejt për shëndetit këtu në News 24 në rubrikën Opinion. Gjatë ditëve të fundit OSHE ka ndërmarrë një nismë të re, një nismë e cila ka në bazë të saj skemën për faljen e kamat vonesa dhe uljen detyrime për qytetarët, të cilët sigurisht kanë detyrime të shumta ndaj OSHE-s, por që në kushtet ekonomike të caktuara ata nuk mund t'i përballojnë. Pikërisht për të folur për këtë skemë të re të ardhes në ndim për t'i asistuar, pikërisht edhe për t'i lehtësuar këto pagesa për qytetarët, por edhe për të tjera aspekte që kanë të bëjnë me furnizimin dhe sistemin energjetik në Shqipëri. Kemi të ftuar sot në studio drejtorin e operatorit të sistemit të shpërndarjes së energjisë elektrike, zotin Adrian Çela. Zoti Çela, faleminderit për numrat ftesën dhe jeni me ne në studio. Faleminderit edhe ju. Atëherë flasim pak për skemën e re. Çfarë synohet me këtë skemë dhe normalisht ajo që është më e rëndësishme, sa janë sa është numri qytetarëve që përfitojnë deri në çmas, pse jo? Atëherë rallëpar do të bëj një saksim, nuk është skemë e re, është skemë që nga dhjetori 2014 kur nisi aplikimi i reformës, implementimi i reformës në vendosjen e ligjshmërisë në sektorin e shpërndarjes së energjisë elektrike, ne nisëm aplikimin e disa skemave lehtësuese, themi, për pagimin e borxheve të prapambetura të kategorive të ndryshme familjare dhe më vonë kemi implementuar që nga muaji mars i vitit 2015 edhe kategorinë e biznesit. Në atë kohë, formula e parë ishte që përveç kësteve mujore që ndaheshin sipas kategorive familjare me 2500 lekë të reja apo familjarët që bënin pjesë në shtresën në ndihmë ekonomike apo në nevojë apo pensionistëve familjarë ata pagonin 1000 lekë të reja, kush pagonte principalin upfront i reduktohesh kamat vonesa me 80%. Kjo skemë funksionoi deri në 31 mars të vitit 2015, patëm një përsëri e lançuam dhe njëherë deri në korrik të vitit 2015 dhe pastaj kaluam në një formulë tjetër ku reduktimi u futëm dhe bizneset dhe reduktimi kaloi në 70% nga 80% të skemës dhe kamat vone dhe këstet mujore ndryshuan nga sepse duhet favorizoheshin do të kishin një bonus plus ata që u treguan të gatshëm që në momentin e parë që bëri thirrje kompania dhe qeveria për të parë një për të bërë një diferencim ato që ju përgjigjen më vonë thirrjes. Pra në momentin e dytë që lançuam, këstet mujore ndryshuan në 2800 lekë dhe 1200 lekë dhe reduktimi 70%. Gjithsesi, ne që në fillim në gjashmërin e parë të 2016-s, kemi bërë një lançim të një skeme të re, sidomos për shtresat në nevojë. Pra, kategorinë e pensionistëve krye familjar, familjet në ndihmë ekonomike, invaliditet, gjithë këto shtresat nevojë. Këtyre ne i kemi ofruar mundësinë, pra përsëri këto paguajnë me kamat vonesë 1200 lekë, por ne bëm një dallim. Ata që e kishin respektuar dhe i kishin qenë korrekt me kompaninë që kishin respektuar akt marrëveshjen, atyre i bëm një zërim të kamat vonesave. Dhe janë parafërsisht vetëm për këtë shtresë po flasim, janë rreth që të jemi sakt me shifrat se nuk dua të keq informoj, po në këtë kategori janë që u bërë grupi i parë, 24615 abonent familjar të kësaj kategorie, të cilëve u bë një zërim i kamat vonesëve, do të thonë ato përfituan 37 milion dollar nga kjo. Plus që kategoria e dytë e familjarëve, familjar normal që pagonin me 2500 lekë apo me 2800 lekë, të cilët nuk e kishin paguar upfront siç e kishin paguar ato një vit më parë, por kishin qëndruar korrekt në kompanisë, kishin paguar në kohë faturën korrente, kishin paguar në kohë kësin akt marrëveshjes, atëherë kompania dhe ndaj tyre mori një veprim që para vitit të ri i bëri një reduktim të kamat vonesës me 80% saç ishte dhe i grupit të parë diku. Dhe këtu janë 33812 konsumator, të cilët paguajnë me 2500 apo 2800 dhe çfarë kanë përfituar qytetarët në rast reduktimi i kamat vonesës me 80% sepse nuk mund t'ia zërojmë këtyre për respekt dhe të atyre të tjerëve që paguan që ishin 220.000 në momentin e parë që paguan up front dhe ndaj 220.000 që paguan dhe ju reduktua kamat vonesa me 80% duke përfituar një shumë rreth 47 milion dollar reduktim kamat vonesën e qytetarëve. Atëherë edhe këtyre i bëhet një reduktim me 80% dhe janë 34 milion dollar të tjerë. Por në momentin kur kompania para vitit bëri këtë aplikimin e kësaj skeme lehtësuese, ne thamë që janë
dhe 68.000 kontratat të tjera aktive, akt marveshje aktive, ku janë familjar në të dyja kategorive, pra 68.000 kontrata familjare, si të familjar në të kategorisë në ndihmë ekonomike, pensionist kërë familjare, etj. Etj. Po dhe familje normale, të cilat ose kanë hyrë në një periudhë të mëvonshme në akt marveshje, ose kanë pasur oscilacione, mund të kenë dalur, nuk kanë qenë respektuar 100% se që kanë respektuar parasit. Atëre këtyre, kompania i ka ofruar një mundësi të dytë, ku ne i kemi ofruar që në qovë se brënda 30 qëshorit, to e zbatojnë rigorozisht akt marveshën dhe pagesën e faturës mujore, atëre kompania dhe këtyre do t'i ofruar këtë mundësi reduktim të kamat vënesës për ata abonent familjarë normal që pagojnë kësti mujore 2800 apo 2500 lekë të reja, ose për kategorinë në ndihmë ekonomike që e ka 1000 apo 1200 lekë, tyre do t'i zerojmë atë kamat vënesën. Dhe kjo shumë është rreth 71 milion dolar që përfitojnë qytetarët. Në total, ne kemi bërë disa logaritje, pra duke filluar që nga 2 dhjetori 2014 deri në 31 dhjetor të 2016, ajo çfarë kanë përfituar qytetarët në përsa i përket reduktimit të kamat vënesave, është rreth 147 milion dolar, dhe po të shtojmë, këtë 147 milion dolar, bënë pjesë përveç këtyre kategorive që përmonda, përfshihet edhe fshirja e 54.000 faturave që e kam përmendur dhe tjera që duhesh anulluar, sepse ka qenë një vendim, edhe është një vendim i entit rregullator, i cili nuk e kishte zbatuar nga kompania që në vitin 2012, për 54.000 fatura abuzive të periudhës tetor 2008 prill 2011, të cilat ishte një vendim i entit rregullator, duhet fshiheshin. Dhe ne i kemi fshirë këto fatura dhe janë rreth 30 milion dollar. Pra të gjitha këto bashk bën 147 milion. Në qoftë se ne do të bashkangjisim dhe efektin e pritshëm për 30 qershorin, ajo çfarë qytetarët pra për këto 68.000 kontrata të reja, që akt marrëveshje që janë aktive, ajo çfarë qytetarët do të fitojnë vetëm nga reduktimi apo zërimi i kamat vënesave, shkon rrumullak 230 milion dollar që kompania ja zeron ose ja redukton qytetarët. Por këto 230 milion dollar që ju i përmendni, në fakt do të janë parashikuar më herët edhe në projekt buxhetin ose më saktë në buxhetin e vetë OSHE-s që do të mbledheshin. A ka ndonjë efekt në le të themi në të dhënat eksakt. Atëherë parashikimi i mbledhjes tyre në funksion dhe të akt marrëveshjeve, sepse akt marrëveshjet nuk kanë efektin për një vit. Ne kemi bërë akt marrëveshje me shtrirje që shkojnë disa vite. Dhe ne kemi parashikuar edhe efektin financiar që kanë këto falje, edhe për kundrit tatim taksave, edhe në plan biznesin e kompanisë. Ajo çfarë ne thamë para ditë dhe përmendi dhe kryeministri, kompania duke ecur gjatë tyre dy viteve në këtë rrugë që kanë nisur, ndjehet më e shëndosh financiarisht dhe ka luksin dhe ka mundësinë, jo luksin, themi, por ka mundësinë që të bëjë oferta të tilla ndaj qytetarëve. Dhe kjo nuk është oferta e fundit, do të ketë oferta të tjera edhe në vazhdim, të cilat ju mund të zbardhni nga aktiviteti i para ditës që ndodhi. Problemi është që kjo është një marrëdhënie bilaterale, dypalshe. Kompani, abonent. Ne do të vazhdojmë të ofrojmë formula, skema lehtësuese për gjithë abonentët familjarë për privat, të cilët do të vazhdojmë të jenë korrekt ndaj kompanisë. Shkuptim, do të paguajnë atë çfarë konsumojnë. Sepse kompania po nuk arktoj atë çfarë paguajnë qytetarët, nuk mund të ofrojë as të skema lehtësuese dhe as investime për cilat kanë nevojë si ujë në shkretirë, themi, sistemi ujë në shpërndarjes. Do të qëllë, flasim pak për sistemin ose për idenë që është hedhur për pagesat njëherë në 3 muaj, nuk e di, nëse është një skem që do të bëtë së shpeti dhe qëfar parashikon? Atër, ne kemi bërë aplikimin pram entit regulator, sepse në fund fare do të marri entit regulator, do të marri. Ka eksperienca, nuk është gjë e re që kemi shpikur ne, themi. Ka eksperienca edhe në kompanitë të tjera shpërndarje në botë që e bën. Po ky është një proces që është lidhur me disa procese tjera. Pra nuk është se na lindi vetvetiu ideja ta bëjmë leximin njërën 3 muaj, po ka disa arsye dhe kemi në rrugën që jemi nisur, në projektet që kemi nisur, ka dhe disa hapa që jemi ndarë, që të çojnë të gjitha bashkë në një qëllim final. Kush është? Atëherë, ne themi që nëse kam 2 minuta kohë ta shpjegoj që të jem më i sigurt. Ne themi që kemi rreth 800 sa lexues në gjithë vendin. Ka vështirësi për t'u lexuar në kohë reale, brenda 10 ditësh, 12 ditësh që është afati i leximit në çdo muaj, në gjithë territorin e vendit sepse përfshihen edhe zonat rurale, territorë shëmbështrirë, zona të thella, dimri, etj. Atëherë, zgjidhja është që
Kjo është një anë. Tjetra është që ne kemi dhe shumë herë, për shumë lexuesit do t'i duhet që shkon diku sipas grafikut leximit që bëhet në qendër, nuk e gjen abonentin në shtëpi. Atëherë ai për të rikthyer edhe një herë duhet të prishë gjithë grafikun e leximit. Ka maca që janë të paaksesueshëm etj etj. Atëherë në gjithë këtë kuadër ne kemi menduar dhe kemi bërë. Në radhë parë ne kemi filluar të investojmë në teknologjinë e leximit, shkuptimin. Kemi implementuar dhe kemi instaluar macat elektronik, të cilët mund të updatohen, mund të upgradohen dhe mund të kthehen në maca smart me montimin e një moduli. Dhe gjatë vitit 2015 dhe 2016, ju e dini që ne kemi fshia aforfeja që u quhet, sepse ne kemi montuar një sasi të konsiderueshme të macave elektronik. Por këto maca ne kemi pajisur leximit edhe me pajisje PDA, të cilët mund të lexojnë macin elektronik, nuk më është më në dorën dhe në të lexuesit për ta lexuar, por ato kanë një port OCR që thuhet, dhe nëpërmjet të aparatit leximi bëhet në mënyrë automatike në billingun në qendër të kompanisë. Por kjo është e mundur vetëm me këto maca elektronik. Ne kemi ende në gjithë vendin, sepse kemi rreth mbi 1.2 milion abonent, të cilët ne kemi në teren edhe maca induktiv, që janë maca shumë të vjetër, dhe kompania nuk ka një inventar se sa maca dhe kush janë këto abonent që kanë këto maca. Për këtë arsye, dhe për shumë problematika atyra që edhe mund t'ja shërë, ne kemi nisur përdicimin e të dhënave të abonentëve, apo data cleaning, që është një projekt i përbashkët ndërmjet kompanisë operatorë shpërndarjes së energjisë elektrike dhe Ministrisë së Brendshme, që ka nisur, dhe ne do të bëjmë regjistrimin derëm-derë të çdo abonenti, dhe një nga ato që pikat që do të shkruhet regjistrohet është edhe lloji maci që ka. Dhe duke pasur llojin e macit, është një projekt që duhet të marrë brenda 3-4 muajve. Llojin e macit që ka secili abonent, ne pastaj kemi inventarin e sakt të kush janë macat që ne duhet të ndryshojmë për secilin abonent. Dhe ky është hapi tjetër i dytë që në projektin me Bankën Botërore ne do të pajisim një numër të konsiderueshëm macash dhe vetë kompania po blen maca elektronik dhe do të filloj partia tjetër, pra faza tjetër montimit të këtyre macave elektronik. Mbas kësaj, përveç kësaj ne kemi, duke bërë regjistrimin e popullsisë, bëhet edhe një ndërtimi një database për secilin klient, ku do të dalë dhe vlera mesatare, konsumi mesatar që ka çdo klient në muaj të caktuar të vitit. Atëherë, për të dalë kjo pyetja që po thatë në fillim, për leximin një herë në 3 muaj. Pra, për mos të shtuar në mënyrë të pakufizuar numrin e lexuesve, ne bëjmë një rregullim. Pra, si mbas një grafiku, çdo lexues lexohet një herë në 2-3 muaj. Sidomos për lexuesit familjar e kemi bërë kërkesën. Pra, në rast se një lexues ka për të lexuar 2000 abonent, atëherë ndahet në mënyrë proporcionale për 3 muajt janar, shkurt mars. Dhe në bazë të kësaj informacioni që ne kemi mbledhur, kemi konsumin mesatar për muajin janar, lexohet dikush tjetër në muajin shkurt ose në mars, bëhet përsëri një mesatar për muajin shkurt dhe në muajin mars bëhet fatura kompensuese, pra bëhet rakordimi më pak ose më shumë si në funksion të konsumit. Por kjo do të japë mundësinë, thash, heqen minimizimin e abuzimeve, bashkarisht me këto investime të tjera që thash, montimin e macave elektronik, Bluetooth-in për leximin e macit etj. Dhe kemi mundësi që të lexohen realisht të gjitha macat, sepse fatkesish unë e pranoj, ka një numër, pavarësisht se është minimizuar dhe nga vjet, si vjet me vjet, përsëri numri kapsuar rënje të konsiderueshme, kemi përsëri raste të keq leximit nga ana lexuesve, keq menaxhimit të procesit leximit dhe pikërisht duke mbyllur shtegun dhe duke i kufizuar këto, ne do shkojmë, synojmë, shkojmë drejt zërimit të këtij fenomeni. Por duhet jemi realistë që ky nuk është një proces që bëhet brenda një muaji, por sa kohë dhe kompani në shtete europiane e kanë këtë problem, do me thonë kjo nuk është një problem vetëm shqiptar, por në shifra më të ulta ekziston edhe diku tjetër. E kuptoj. Do të thotë se do të flitni akoma shumë ndoshta edhe për investimet, por jemi në limitet kohës, kështu që ju falenderoj shumë që ishit me ne dhe na bëtë kuptojmë diçka më tepër rreth skemës së vazhdueshme po qëm kështu të komisimit dhe të bashkëpunimit mes OSHE-s dhe qytetarëve. Edhe duke ju falendëruar, mund të na ftoni herë tjetër, flasim. Patjetër që po. Faleminderit. Ishim të ndërruar të shkues drejt për së drejti me drejtorin e OSHE-s zotin Adrian Çelë, folim pikërisht për skemën e faljes së kamat bonesave për qytetarët, një skemë e cila ka filluar që nga viti 2014 dhe është ende në vijim me efektet e saj.